përshëndetje, miqtë e mi të dashur të nzum, por i takomi përsëri me një ambient pak më ndryshe. Jemi këtu në shtetin e bukur të Shkupit dhe unë Albina kam marrë shumë hapi për një tregu materiale që kanë të bëjnë sigurisht me artin, kulturën dhe showbizin vendor. Por fillimisht, për ju që akoma nuk keni pas fatin me shiu dhe me vizitu këtë super vanë që për momentin jemi këtu dhe kemi kalu një ditë të mrekullueshme, bëhet fjalë për biznesin e ri të hapur në qarshin e bukur të Shkupit. Është lokmades, një specialitet që e di që e keni parë në për kretë rjetës sociale në për botë, por Macedonia ka vendos ta ketë për her të parë. Bëhet fjalë për lokma me çokoladë belge. Mund ta ndiqni pastaj një insert të shkurtër apo një video reklam dhe kthehemi në këtë ambient të bukur për t'ju treguar për materialin e parë. Emisionin e sëntëm kemi vendos me njës shumë ëmbël, e kush më mirë se bukuroshja Flora Shabane do na flet për sfidat e gazetaris, një prezantuese që karierën e ka njës qysh fëmi, e po e vazhdon që me pasion dhe me dashni të plot ta kryej, sepse si shtonë edhe nuk thonë më kotë, më këtë, pasioni është bërë dhe profesion. Në vazhdim mund të njeni me profilin e Florës dhe mund të kuptoni shumë detaje saj për këtë jetës e saj private, por dhe asaj profesionale. Ndërka që tani është koha, ku unë do t'a prezentoj të ftuarën time speciale. Një gazetare dhe moderatore, zonja që tash 17 vitë është pjesë e ekranit. E kemi fjalën për Flora Shabani, e cila ishte pjesë në Zom. Ajo flet me shumë pasion për profesionin e saj, ku e ushtron me përkushtim maksimal. Unë kam nis këtë punë që në moshën 14 vjeçare edhe kam qenë një nga moderatorët e para në Maqedoni, në atë kohë kur nuk kishte asnjë emision argëtues, ndoshta kanë qenë edhe eventet shumë më pak më herët. Mendoj Maqedonia në përgjithësi jemi treg më i kufizuar në krahasim me Kosovën edhe Maqedoninë, por që kur kthehem tash tin kohë kanë kalu gati 17 vite përvoj punën në televizion edhe besom që e bëj me dashurinë edhe pasionin e njëjtë si ditën e parë. Flora televizionin e konsideron si sëmundje në thonjza që pastaj është problem të tërhiqësh, do energji të pashtershme e po ashtu kërkon që personi ta ketë jetën dinamike. Si do qoftë, atë e përmbush kjo punë e madje thotë se është e dashuruar në profesionin që ka. Flora moj, atë ka kthy puna njësoj, sa të është vlerësu mundi ytë. Me tregu sincerisht situatën, nuk është se më është kthy puna, të cilën unë e kom bo, kontributit të cilin unë e kom dhënë, edhe do kisha thënë që unë jam rrit shumë para kohë, me qenë se e kom humb fëmirin, tash që e mendoj, ndonjëherë më duket gabim, ndonjëherë më duket që kom vepru mirë, jam rrit para kohë, mirë po kjo është thik me dy teha, është pak probleme, u rrit para kohë, po nga ana tjetër, ato pritshmëritë që i ki, që kam e të vlerësu krejt puna dhe mundi, bin nuj, në Maqedoni, mu, sincerisht nuk është se mu ka vlerësu shumë,
edhe nuk është se mirem shumë me këtë pjesë, por që unë e vazhdoj njëjt me bo punën, prapë knatësia ma e madhe është kur publiku e vlerëson ato edhe kur je në rrugë, do me thënë krejt target grupet e mundshme, të regojnë mirënjohje për punën që ti e bënë. E në aspektin financiar, apo ja del Flora duke e ditur që është person familjar, apo asaj i duhet të bëj dhe një pun tjetër në mënyrë që ta shijoj jetën që ndërën. Unë më përgjithsi si natyri, unë person shumë i sinqert, që që në këtë intervjist nuk kam e gënyu asgjë, kam i thonë sene që seriosisht jonë krejtë vërteta. Edhe nëse flasim për paga si paga, nga informata që unë e kom, nga kolegë nga Kosova, nga Shqipëria, ne jemi pak ma mbrapa, edhe kjo është shumë e vërtet, edhe din edhe krejt kolegët e mija, edhe krejt kolegë që punojnë në Medium, por e mira që neve na lejohet është fakti që mundemi me shfrytëzu diçka jashtë televizionit, do me thonë nuk është pak të në televizionit dhe mediumi në cilin unë veproj dhe punoj tashmë gati 4 vite, nuk është nga kufizon me qenë të lirë për pun ekstra, për pun tjera, si që në reklamat, kontribute tjera, prezentime tjera, e këtu mendoj që mundemi me bo një farë balansi edhe në fund të mujt me qenë të knaqur, edhe mos me pas ankesa, edhe me qenë okej në raport me punën, se kote e thojmë, asgjë nuk bëhet falë, asë në ditë sotit, edhe puna që ne e bojmë është realisht shumë e lotshme, nuk është se paguhet mundi që ne e japim, por prapë në fund të mujtë u njëm okej, me që i se mundohem me shrydzu mundësit që mi e pen anash, nuk është se shrydzoj shumë imajin të, marë shumë kritika për këtë pjesë, nuk jëm tip që përdori rjetët sociale, që është diçka që jënë të e bo krejt, u njëm tip që kom profilin të më privat. Por pse dalon ajo kaqë shumë, duke e ditur që prezentuese të shfrydzojnë rjetin social për dhe për tem. Nuk e di ndoshta fakti që jam nën, edhe pak më dal prej shumë gjanave, ndoshta edhe koha që është pak ma reduktuar një jetën tem, nuk është se unë kom shumë kohë me u marrë me telefonin, mandej me u marrë me rilsa, se kom pa prej kolegeve tjera sa e lotshme është kjo pjesë, edhe unë jam tip që du me jetu realitetin, nuk du realitetin jem me qenë telefoni, edhe me i pa gjanat e bukra me kamerën e telefonit, kom qef gjithmon me i përjetu sene, që do mos kur jam me vajzën, edhe ndoshta kjo më kanë dalë shumë, po po tam prapë që marrë shumë kritika dhe kritë më thojnë ti një produkt shumë i mirë, po shumë i pa shfrytëzum. Moderatorja Shabani është nën e një vajze 7 vjeçare, e cila sigurisht se do të ketë një profesion në të ardhmen. Por, a do të dëshiron të mami Flor që blira bukur të jetë prezentuese? Taman është në atë moshën ku nisin bisedat e para, ato bisedat më të thella, ato pyetjet pa fund, do me thanë që lypin së qarim më të thell, nuk mundesh më me anashkallu me një po, jo, largohu, ose tash është ai momenti kur unë e mendoj shumë mirë qëfar përgjigje i këtaj vajzës tem, ajo ka fillu është tash në klasën e parë, edhe krejt njerëzit që më njofin prej më afër e din se Blina është ma e rëndësishmja njëtë për mu, do me thanë asgjë nuk vjen para Blinës, as puna, asni një gjë tjetër. Shenjat e para i kemi, me qenë se është shumë e lirë, është vajzë shumë temperamente, është vajzë që fletë shumë bukur edhe shumë rjetëshëm, po nëse isha përgjith sincerisht prej shpirtit, nëse në kishë pyt, a duhet me zgjithë këtë profesion, unë nuk është ja kisha rekomandu kështu shumë lirëshëm, me qenë se mendoj që ka shumë vështirësi, sidomos për një femën në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nuk është fare e thjesht, me qenë se kufizohet liria, nuk jemë personazh shumë i lirë, nuk mundesh me marrë vendime shumë lirëshëm, je kufizume, pavarësisht që kemi edhe shumë përparësi dhe benefite tjera, unë gjithsesi do t'ja kisha ndoshta rekomandu edhe sugjeru një profesion tjetër ku do kishte qenë shumë e mirë, po prapë nuk është se i kisha thonë jo, mos e bënë, thjesht e kisha këshillu që duhet me qenë për një me shumë e kujdeshme, duhet me qenë gati që ka me sakrifiku kohën e vetë. Në këtë moment, për çka do t'i kërkon të falje ajo të bijës? Edhe atë munges që e ka pas prej meje, me i kërku kështu publikisht falje, edhe psa jo e din që onë gjithë shka që e bëj për të, e bëj për mos me i mungu asë një send njët, edhe me qenë shumë krenare me mu. Për këtë tem, Flora shtonë se është vështirë që paralelisht të mbash një lidhje të shëndosh e po ashtu një karjerë të mirë dhe pas skandala. Ekskluzivisht për emisionin Zoom, ajo të regon se në moshën 24 vjeçare është divorcuar nga bashkëshorte, njëherësh babai i Blinës.
Nuk është se e kom pas jetën më të lehtë mundshme, edhe jemi shqiptar, edhe e dim se sa mentaliteti shqiptar vështire pranon një divorc, sidomos në moshë shumë të re. Unë kom qenë 25 vjeqe, kur jo më divorcu, ose 24, në qoftë nuk gabojmë, me qenë se nuk e di, është një kapitin e mbyllur një jetën tem, edhe është hera e parë që po e flasë publikisht, por që ndoshta vështirësitë të cilat i kam kalu, edhe traumat të cilat i kam marrë me vete, kanë qenë shumë të freskëta deri në një farë periudhe kohore, por ndoshta ka 2 vite që unë jam rikthy edhe jam shumë më e fortë se sa që kam qenë më herët, kam mësu shumë gjana prej vështirësive që i kam kalu, edhe tash kam vendosur me jetu për vete, kam punu shumë me veten, edhe tash mendoj që jam versioni më i mirë edhe di çka du saktësisht dhe për momentin ende nuk e kam gjetë atë çfarë po e kërkoj. Duke qenë imazh publik, normal që njerëzit e ndalin në rrugë duke i komplimentuar erëherë edhe duke i dhënë komente nga më të ndryshmet. Ajo ndonë me shikuesit tonë një të tillë çesharake, që akoma e mbanë në mend. Një nga të fundit që tash po më kujtohet është që në fakt na lehtësohet pak kjo pjesë, po e thuj edhe ti shumë mirë, ndoshta një qeras me një kafe, një drekë, një diçka e tillë, por rasti i fundit ka qenë në parking, isha tu parku edhe ishte një person pak më i vjetër në moshë edhe më tha, tash më fala, po më bë pagesën tash mas ne, tash se s'kom dhier parë prej bankomat, o tha jo bre, ta nëse do ta le 3 ditë veturën, tash se nuk ke nevojë me pagu, ta çat shumë më pëlqen ta emisioni, o tash faleminderit shumë. Kështu që ka raste të tilla, pjesa më e bukur është kur e kupton që njerëzit e ndjekin punën tënde, edhe ndjekin detaje të cilat ti mendon që nuk munden me qenë të vrejtshme, po prej në ekran definitivisht publiku shef gjithçka dhe vlerëson gjithçka dhe kjo është ajo përgjegjësia më e madhe, rritet vazhdimisht përgjegjësia që ti më dhan më shumë prej vetes dhe më qenë shumë e kujdesshme në gjithçka që bën. Flora karrierën e nisi në moshën 7 vjeçare në emision për fëmijë, e që në atë kohë ishte live. Madje sot se në transmitime direkte është vetvetja dhe këtë e konsideron tjetër emocion duke cilësuar si pjesë të bukur të punës. Por si po shkon emisioni saj? Emisionit të cilin unë e boj aktualisht e 3 vite e gjysëm, televizioni 21, është emisioni ma i shikum, tash po dal pak prej modestis, po është emisioni i vetëm që është live edhe që është 60 minuta, tash e kemi zgjatë, e kemi bo 120 minuta, kemi vazhdimisht aktualitete, do më tënë kemi të ftuar, kemi tema ekskluzive, kemi intervista ekskluzive, do më tënë është një nga emisionet që ka një dinamik të jashtë zakonshme dhe shumë herë njerëzit më pysin qysh mundeni mi a dalë, se jemi veç dy persona, unë edhe kolegu Valoni, por që ja dalim edhe këtu është sekretit ajo që e bojmë punën me shumë pasion, me shumë dëshirë. Për fund, ajo na tregon planet dhe zbulon projekte në ëndrave për të. Kom pas një ofertë së fundmi për një emision politik, po nuk është se jam nga personazhe që du me u marrë shumë me tiket e politikanëve edhe më është dasht me refuzu këtë si ofertë, por që në të ardhmen kom plan një projekt të cilin jom duke punu, edhe do jetë diçka shumë e bukur, diçka që nuk është realizuar asnjëherë në Maqedoni, do jetë një ekskluzivitet që ndoshta në të ardhmen do ta ndaj me ju, edhe kjo është diçka që po mlem pa gjumë kohëve të fundit, meqense vazhdimisht jom në atë fazën ku po fshim, andaj po shkruaj diçka të re, andaj brenda natës po më kujtohet diçka tjetër dhe po e boj edit vazhdimisht projektin të cilin jom duke punu, por që do të jetë diçka më e madhe nga punët të cilat i kam bërë deri tash. Nuk mungoj as vlerësimi për ne e mirëpresim me kënaqësi sepse flitet për një personazh kaq të zellshëm si Flora. Dash nga intervistat e pakta të cilat me shumë kënaqësi të madhe e kom pranuar, meqense e kom parë që është një nga emisionet më të shikuara në Kosovë, edhe ju dëshiroj shumë suksese nga 1 deri në 10, pa asnjë modesti dhe pa jo boçi, as pak është 10. Me shumë dashuri.